Zonja kryetare, kur të shqyrtojmë, kur ju të njoftoni që do shqyrtojmë kërkesa që ne kemi paraqitur për ndryshim rendi dite, pa diskutim që do marim fjallën për diskutu për atë kërkes dhe për gjithë argumentat që prezantoj para kohe kolegja. Kam bërë një kërkes procedurale, të pezullohet seanca, thirë për gjesin e të dy aferave që kanë ndodhur në 4 ditë dhe që kanë tronditur gjithë opinionin publik, e për sëris të mos fshihet pas Rahman Rajes dhe Arben Ahmetajt, është përgjegjësi e tij edhe rasti i Krujës, edhe afera inceneratorve, dhe duhet vi në parlament t'i jap llogari deputetëve, t'i jap llogari qytetarëve. Nuk mund ta kaloj në heshtje, duke bërë sikur po zgjidh hallet e gjithë botës, ndërkohë që s'ka zgjidh akoma hallet e korrupsionit vetë qeveritar. Ka formuar një grup parlamentar aktualisht në Burg, po pret formoj një grup tjetër, dhe viktut në asëqaroj, qoft rastin e Krujës, qoft rastin e aferës inceneratorve. Nuk është përgjegjësi individuale e përsëris e Arben Ahmetajt ajo që ka sjell prokuroria. Ai mban përgjegjësi sigurisht penale, po ka një përgjegjësi politike. Është gjithë qeveria e përfshirë në atë aferë, shof Elisën që ngrej dorën, i sugjeroj të mos e marë fjallën, të mos e marë fjallën, i sugjeroj, sepse pastaj do duhet hymë të përmbajtja e kërkesës që ka sjell prokuroria, ajo është një aferë që përfshin Edi Ramën, qeverinë e ti. Të vi zotria këtu, të lërë kafet që është duke pi në zyrë edhe negociatat në distancë me Arben Ahmetajn, të vi këtu të japi llogari për të dyja aferat. Pas asaj, kalojmë pastaj tek shqyrtimi i kërkesës për ndyshim të rendi ditës. Në fakt, zoti Bardhi, kemi kaluar tek shqyrtimi i kërkesës. Jo, nuk kemi kaluar akoma tek shqyrtimi. Po patjetër, do vazhdojmë me rendin e ditës. Nuk kemi kaluar akoma. Paraqita dhe opinionin ton. Jo, nuk kam paraqitur asnjë opinion, sepse kam bërë një kërkesë për para nisjes së seancës. Kam bërë një kërkesë. Edhe një herë, po vazhdojmë me seancën. Atëherë, po të kërkoj në përputhje me nenin 47.1 që thotë: antarët e Këshillit Ministrave e kam për detyrë të marrin pjesë në seancë plenare kur kërkohet nga deputetët. Në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kërkoj prezencën e një antari të Këshillit Ministrave, konkretisht Kryeministrit të Republikës Shqipërisë, në seancë plenare. Kam bërë një kërkesë procedurale, pa u shqyrtuar kjo, nuk mund të kalojmë pikat e tjera të rendit të ditës. Shqyrtojmë njërë të kërkesë procedurale, pastaj kalojmë të kërkesa që kemi bërë për ndryshim të rendit ditës. Faleminderit.